Para vërsisht gjysmore rrug, e rrëth 30 km larg kryeqendrës shqiptare Tiranës, takoheni me pjesën e bukur që fshati Dajas i udhuron. Një zonë që jeton me të mbila, vreshta e blektori, por që në brenditës saj, një person jeton me diçka tjetër, unike. Jemi në një nga vreshtat e zakonshme të fshatit Dajas, i cili gjendet jo shumë larg Tiranës. Kemi ardhur për të vizituar njërën nga firmat më unike në vend, atë të breshkave. Por së pari, do e marrim breshkën, këtë bukuroshe, edhe do shkojmë të kronari saj për të kuptuar se pse ka hapur një firmë të tillë dhe sa është numri i tyre dhe gjitha peripeti tjera që këto breshka i kanë. Jani. Faleminderit shumë. Ku e qete? Ku te vreshtat, nuk e di, janë vreshtat e tu? Sa mja. Janë vreshtat e mi dhe ti e ke shpëtu këtë vreshtë, sepse ne tani është koha e punimit vreshtave, edhe është momenti më i keq për vreshtat, për zhdukën e tyre, sepse gjatë kohës që punohen me frezë, me traktor, freza i kapë dhe i vret shumë. Edhe unë gjithmonë shkoj kontrolloj para se të punojmë tokën, edhe ti ke bërë shumë mirë, ti në një farë mënyrë e ke shpëtuar këtë. Erjan, këto breshka për shikuesit e Klan Gocovës të kujt janë? Këto breshkat janë të Turtle Farm, Turtle Farm është një ferm ku si koncept ka mbrojtjen e breshkave dhe mbarshtimin e tyre. Se duke qenë një specie në zhdukje, ne dëshirojmë që të kujdesemi, të mbajmë, të shtohen. Edhe pas një farë kohë ne do t'i lëshojmë po nëpër mal, në male ku s'ka qarkullim makinash, ku s'ka punime. Në këtë mënyrë dhe këto breshkat do të shtohen shumë. Sa është numri i tyre brenda fermës? Ne kemi parafërsisht 120 breshka. 120 breshka dhe por që presim të shtohen dhe në fund vitit me shumë shpresë do bëhen 500. Të shumta në numër ato zotërojnë këtë zonë, duke u shëtitur në tërhapsiren të cilën e shëndërojnë në ambient jashtëzakonisht të bukur. Breshkat duhen vetëm perime, perime sa dhe shilë është preferuara, por unë fatmirësisht kam pas disa mbështetje nga markete ndryshme, një është marketi Lajgjës, që rrë pasire mje për salatra, edhe një tjetër është një djalë shumë i mirë, që shetë në Tiranë, ka shetë fruta perime dhe i gjithmonë, me, ja, si që shikon, i kam busht tre kutia plot me salat një shile, me domate, pomodorini. Salat një shile janë qatë më shumë se tre kutia, katër kutia. Pasi dhe kemi shumë klientë që vinë mund pinë diçka nga bari dhe restoranti jonë, ullen, marrin breshkën, japin të hajnë diçka edhe është një farë atraksion në një farë mënyre që ka një të birësuar. E ke pasion, e ke mision? Të dyja bashkë, do thoja, pasion më shumë. Pasion sepse unë jam një person që i dua shumë kafshët, përveç breshkave kam qef që edhe rasën e gomarit, gomaritës, dua që ta shtoj. Edhe gomari është një specie në zhdukje. Fshati jonë ka pas mbi 100 gomar. Tani është vështirë të gjesh një gomar. Edhe të gomar unë e kam, një tek. Edhe breshkat janë, si që përmenda më lartë, janë specie në zhdukje, kështu që unë i kam qef kafshë, pse jo, e miksoj me pasionin, me turizmin, njerëz kanë qef shofin breshkat, gjitha bashkë. Ato shpërndahen në vendet e preferuara të tyre. Së fundmi, numri është rritur, llojshmëria po ashtu. Po, kjo është Mad Turtle, që vëtë kjo, e kam gjetë në autostradë. Dhe po të futështë e Instagrami Turtle Farm, aty kam postu dhe storyn se si, se ku ishte, ishte mes dy vajtje ardje dhe ishte rrezik madhe. Dhe e gjetë, kjo është breshë që jeton edhe në tokën e nujë.
Unë dje kam gjetë dhe shumë shpejt do t'i krijoj ato hapsirat e nevojshme. Për momentin e kam vënë një me ujë që kjo mund të notoj. Në fshatin që ka marrë vëmendje botërore, prodhimet bio vendore nuk mungojnë. Ne kemi breshta dhe bëjmë verë dhe raki. Logo betët e Turtle Farm me breshken në të. Ka dalë një logo që është shumë e bukur, është dizenjuar nga një indian, do theksuar një dizenjator indian. Edhe kjo e bëm më të veçantë. Kemi një në farë mënyrë një dhe temi barkomtar, shumë njerëz universal janë angazhuar për ndërtuar një Turtle Farm suksesshëm. Po, historikisht prodhimi verës dhe rakis ka qenë në fshatin tonë, fshatin Lundër, që është pranë, fshati Dajias, fshati Gurë Vogël, gjithë janë marrë me prodhim verë dhe rakie. Edhe kjo kam betur, tashmë kam betur në histori edhe në kulturën tonë që ne të prodhojmë verë. Edhe raki, ne i themi verë shtëpije. Kështu që vetë bëjmë i gëzuar. Për breshka? Për breshka. Deri sa dita u takon breshkave, nata u takon festave. Por së pari, perëndimi merr vëmendjen, aty ku dielli fshihet dal nga dal, mbrapa malit dajtë.